Kush ka shenja duhet ta konsideroj veten të prekur me COVID-19. Drejtori i urgjencës kombëtare Skënder Brataj thotë se rritja e numrit të infektuarve me COVID-19 gjatë muajit korik vjen si rezultat i heqjes së masave kufizuese dhe teprimit në me mos respektimin e masave mbrojtëse. Zoti Brataj tha se niveli të prekurve mbetet në nivelin e 11-12%. Ai thotë se në ditë 100 deri në 120 persona rekomandohen për testim nga urgjenca kombëtare. Drejtori i urgjencës kombëtare tha më tej se ka ndryshuar dhe sjellja e virusit pasi tashmë nuk shkakton dëmtime ndaj dhe në shumë raste pavarësisht kryerjes së tamponit shumë persona të infektuar rezultojnë negativ. Nëse virusi nuk kryen dëmtime, nuk shfaqen simptoma ndaj dhe po të kryesh testin nuk del pozitiv. Ndaj është shumë delikate bërja e tamponit pasi një person pozitiv mund të dalë negativ dhe pas kësaj lëviz i lirshëm me këtë argument. Nëse je asimptomatik, është e vështirë që virusi të dalë nga kryerja e tamponit, tha zoti Brataj. Për këtë arsye mjeku kërkon që të frenohet paksa ankthi që shumë njerëz kanë nga mos kryerja e testit. Një person që ka shenja dhe simptoma duhet ta konsideroj veten të prekur dhe duhet të ruaj distancën dhe të mos dalë. Mosbërja e tamponit nuk duhet të justifikoj lëvizjen. Konsideroje veten të infektuar nëse ke shenja dhe ke qenë në kontakt me persona të infektuar, pasi një person mund të ketë ngarkesë të vogël virale saqë nuk e kap as tamponi, shtoi ai. Për zotin Brataj, pavarësisht se numri të prekurve me COVID-19 është rritur, shërushmëria gjithashtu është rritur. Përsa i përket viktimave, Brataj u shpreh se shkalla mbetet në nivelin 2.66%. Nuk duhet të shikojmë numrin e vdekjeve sepse çdo ditë ka vdekje nga sëmundje të tjera. 2.66% është vdekshmëria sot. Duhet të bashkëjetojmë. Ka pasur viruse që kanë kaluar në 18 muaj dhe 2 vjet. Nuk është se ky infeksion do të jetë pafund. Nëse respektoj në 2-3 javë masat në mënyrë rigoroze, bie me 80% infeksioni, ka thënë kreu i urgjencës kombëtare. Drejtori i urgjencës kombëtare, duke ju referuar studimeve më të fundit, tha se përdorimi i maskës parandalon me 70% infektimin me COVID-19. Zoti Brataj bëri thirrje për ndërgjegjësimin e qytetarëve në respektimin e distancimit dhe mbajtjen e maskës dhe të mos marrin përbas teoritë konspirative pasi janë shumë të dëmshme.